Përshëndetje shikues, jemi sërish në një bisedë për librat, është kënaqësi të flasësh për ta, është kënaqësi kur përballë ke edhe dëgjues të cilët janë të interesuar për ta. Ne sot do të prezantojmë një letërsi e cila quhet klasike dhe për fëmijë. Bashkë me mua ndodhet redaktoreja shtëpisë botuese Albas, Artemisa Bushi. Përshëndetje Artemisa, mirë se ke ardhur në një bisedë e cila do të na çojë në letërsinë klasike. Përshëndetje Nanila, si kur se the, është kënaqësi dhe është gjithë një bukur të flasësh për librin. Për para se të prezantojmë titujt e letërsisë klasike për fëmijë, të cilët vinë për tre grupmosha nga shtëpia botuese Albas, doja që të ndaleshim fillimisht tek termi letërsi klasike. Çfarë do të thotë letërsi klasike dhe çfarë i bën këta libra klasik? Është një pyetje shumë interesante Nanila, sepse përpara se fëmijët të blejnë, të lexojnë, të pëlqejnë letërsinë klasike për fëmijë, duhet të kuptojnë se ç'është termi klasik. Po shpjegoj se librat klasik janë ata libra të cilat jo vetëm janë të pasur me vlera artistike, që do thotë janë të pasur me figuracion, janë të pasur me përshkrime, me personazhe të shumta, të karaktereve të ndryshme, përcjellin një mesazh mjaft edukativ, por mbi të gjitha, këta janë libra të cilët lexohen për vite e vite të tëra dhe mund të themi janë libra popullor dhe kjo është shumë e rëndësishme të theksohet. Alba si ka kushtuar një vëmendje të veçantë pra kësaj letërsie për të cilët ju e prezantuat tashmë në fillim të bisedës, duaj që të ndalesh pak tek tituj tashmë apo tek kategoritë që vjen shtëpia botuese Albas. Atëherë, letërsia klasike për fëmijë është botuar gjerësisht nga shpia botuese Albas dhe është klasifikuar, si kurse thate edhe ju, në si pas grupmoshave të ndryshme. Seria e parë është quajtur klasikët e mi të parë, është një seri mjaft interesante për plot me ngjyra e përbërë nga tre tituj, përralla për të ndërruar, përralla klasike dhe histori klasike. Janë 34 tregime, rrëfime, përralla të shkuar nga autorët më të mirë të letërsisë botërore, si që është Anderseni, si që janë vëllezërit Grim, Ezopi, Kipling e të tjera. Karakteristik për këta libra është se janë të përshtatura me një gjuhë fare të thjeshtë. Janë të pasur me ilustrime shumë gjyrshe, të cilat jo vetëm i fusin fëmijët në botën e përrallave, po u zhvillojnë atyre imagjinatën dhe fantazinë. Janë libra të cilët fëmijëve u lexohen nga edukatorët ose nga prindrit. Dhe pasi ata rriten, pasi është një seri të cilën fëmijët mund ta lexojnë deri në moshën 8 vjeçare, pra pasi ata rriten, ata mund të fillojnë dhe ta lexojnë vet. Po përsa i përket kategorisë së dytë të këtyre librave klasik? Atëherë, seria e dytë e klasikëve e botuar nga shtëpia botuese Albas është klasifikuar në serinë e klasikëve për të vegjël. Kjo seri i përket një grup moshe fëmijësh mbi 8 vjeç. Pra, tani më ata janë në gjendje që të lexojnë vet të gjithë librin. Elementet kryesore të kësaj serie janë që ata do të njihen dhe do të prezantohen në këtë seri me personazhe, me ngjarje të ndryshme, do të gëzohen, do të trishtohen me personazhet dhe me bëmat e tyre, por mbi të gjitha do dëfrehen. Shumë interesante është që këta libra kanë një gjumë mjaft të pasur, e cila jo vetëm do t'i ndihmojë këta fëmijë që të nxjerrin mesazhin e duhur, por do t'i ndihmojnë që të mendojnë dhe të komunikojnë bukur. Mund të na përmendësh disa tituj apo tituj të kësaj kategorie? Po, është një seri i mjaft e zgjeruar e përbërë kryesisht nga 26 tituj dhe ndërta ne mund të përmendim Kopshti Sekret, Sandokani Tigri i Malazis, Ishulli i Thesarit, Rreth Botës për 80 ditë, Aventurat e Tom Sawyerit, Odiseja, Poliana, Udhëtimet e Gulliverit, Heidi, Libri i Gjunglës, Liza në botën e qudirave, Romeo dhe Julieta, Peter Pani, e të tjera, e të tjera. Edhe këta libra janë të pasur me mjaft ilustrime që thuaj se shoqërojnë në çdo faqe librin dhe kjo e bën leximin për fëmijët akoma më spavitës, akoma më të fryes. Artemisa, mund të ndalemi tashmë tek kategoria e tretë e botimeve të letërsisë klasike për fëmijë, të cilët janë klasikët për fëmijë. Çfarë mund të na thoni për këtë kategori dhe nga dallon ajo nga ato dy të tjera që na prezantuat pak më parë? Në serinë e klasikëve për fëmijë, tani më
këta klasik na vinë në vëllime të plota dhe janë të përkthyera nga gjuha origjinale. Kjo është karakteristika kryesore e kësaj serie. Tani më, gjithçka në këtë seri librash, duke filluar nga ngjarjet, nga ndodhit, nga personazhet, do të përshkruhen më me detaje. Personazhet, të cilat nuk veprojnë vetëm brenda familjes, por veprojnë edhe jashtë, madje shkojnë nga një vend në një vend tjetër, bëjnë që fëmijët të kuptojnë që bota në të cilën ata jetojnë, shoqëria në të cilën ata ndodhen, është mjaft e gjerë. Brenda saj ndodhet e mira dhe e keqja, brenda saj ndodhet gëzimi dhe hidhërimi, ndodhet e bukura dhe e shëmtuara. Pra, të gjitha këto janë kaq pranë njëra tjetrës dhe këta libra do t'i ndihmojnë këta fëmijë të kuptojnë se sa të vërteta janë këto në botën në të cilën ata jetojnë. Mbi të gjitha, duke i lexuar, duke i prekur nga afër këto dukuri, ata arrijnë të bëjnë ndarjen e këtyre elementeve dhe të nxjerrin mesazhet e duhura dhe të dinë se si të veprojnë dhe të reagojnë në situata të caktuara. Gjithashtu, këta libra janë të pasur me një gjuhë tani më të ngritur, sepse lexuesi i kësaj serie librash është më i rritur, është mbi 9 vjeç, madje edhe një i rritur, edhe unë vetë do ta lexoja dhe do ta rilexoja me shumë kënaqësi një vëllim të plot të një libri klasik, sikurse është për shembull Poliana, Poliana rritet, Heidi e të tjera, sepse janë libra shumë të mirë, kanë përshkrime mjaft të bukura, kanë një fjalë të bukur, gjithçka është detajuar dhe kjo pasuron gjuhën e lexuesit dhe kjo gjuhë do t'i shërbejë atij për të rritur jo vetëm me një mendje të bukur, të kultivuar me dije, por edhe që të flasë bukur në jetën e përditshme. Janë libra që nxisin tek këta fëmijë dëshirën për të lexuar. Janë si një trampolin që ata ta duan librin dhe të blejnë libra të tjerë në të ardhmen. Kjo seri është e përbërë nga 14 tituj, të cilët unë po i përmend. Janë Princi i Vogël, Peter Pani, Aventurat e Pinokut, Princi i Lumtur, Bëmat e Lizës, Ana Flokuqa, Zemër, Kopshti Sekret, Heidi, Poliana, Poliana Rritet e të tjera. Në fakt, për të gjitha ata që janë të interesuar, ofrojnë një larmishmëri e gjithë këtyre titujve për të cilët ti fole, por doja në fakt të ndalesha në një moment i cili ty gjatë punës tënde, gjatë redaktimit të këtyre librave të ka lënë disi mbresa. A ke ndoshta ndonjë libër që e veçon pak më tepër nga të tjerët? Kjo, Nanila, është një pyetje shumë e bukur. Unë që të jemi sinqert për të gjithë librat, dhe janë të shumë të librat të cilët kam redaktuar, dhe për të gjithë këta libra kam ndjerë një përgjegjësi të veçantë dhe kam pasur një mbreslënje të veçantë. Por do ta veçoja njërin prej tyre. Ky është libri Heidi, që bën pjesë në letërsinë e klasikëve për fëmijë, për të cilën ne folëm pak më parë. Pse mund të them që ky libër më ka lënë një mbresë të veçantë? Libri është përkthyer nga përkthyesi Afrim Koçi, i cili është një nga përkthyesit më të mirë në prurjet në letërsinë në tregun shqiptar, ka përkthyer mbi 100 të vepra dhe koha kur redaksia Albas përgatitej për botimin e këtij libri, përkthyesi ndron jetë. Kjo ishte njëra nga arsyet që unë ndjeva një përgjegjësi të veçantë gjatë redaktimit të këtij libri. Dhe teksa punoja materialin dhe s'kishte si të ndodhte ndryshe, gjuha ishte shumë e pasur, me fjalë të shumta, madje edhe fjalë pak më të vjetra. U përpoqa me mënyrën time që këtyre fjalëve të vjetra të gjeja një fjalë sinonim për ta sjellë më afër kuptimit dhe lexuesi ta kupton të më mirë. Por më dukej sikur përkthyesi më thoshte, "Jo Artemis, le ti lejojmë fëmijët të mësojnë sa më shumë fjalë të gjuhës shqipe, sepse gjuha shqipe është mjaft e pasur." Sinqerisht, kur kam punuar librin Heidi, kam ndier përgjegjësi dhe emocion. Artemisa, të falenderoj për këto emocione që ndave me ne dhe për të gjithë këto informacion, për këtë larmishmëri titujsh të librave klasik për fëmijë. Sigurisht me ta ka punuar një staf i madh, profesionist, përkthyes, të cilët kanë sjellë këtë punë të jashtëzakonshme. Në fakt, informacion më të zgjeruar, unë ftoj që të klikoni në librarialbas.al përpara se të ndahemi nga ky bashkëbisedim. A kishe ndonjë mesazh që doje ta ndaje?
Po, Nanila kisha një mesazh, por dua të shtoj edhe një detaj për të gjitha ta lexues, të cilët mund të marrin, mund të klikojnë te librarialbas.pl do të gjenë informacion jo vetëm për letërsinë klasike për fëmijë, por për një shumësi titujsh që të thotë autor shqiptar, autor të huaj, libra artistik, libra psikologjik, volume poetike, albume e të tjera. Pra aty mund të gjenë mjaft libra dhe mjaft tituj me detaje dhe çdo lexues mund të blej librin që ai dëshiron. Dhe në fund fare, meqense jemi në orët e fundit të ndërimit të viteve, doja të përcjellja një mesazh të dashur lexues, të dashur prindër, blini libra, dhuroni dije. Dhe jo vetëm për ditë festash, por për gjatë gjithë vitit, sepse libri është një pasuri e paçmuar që mbetet gjatë në bibliotekë. E drejtë. Faleminderit edhe një herë për të gjitha mesazhet. Unë ju lë takim në një bashkëbisedim tjetër për librat, deri atëherë, miru takofshim.